e Petronini nuk është një shkollë vetëm, por Koçi mund ta thotë që më të zgjeru me problem se Petronini është ide, nuk është gjimnaz. Kemi përfituar për të bërë një lloj gare, le të themi, të shijeve muzikore. Dhe nga personat që ka qenë më aktiv në takimet e çdo javshme të Petronisave, kemi mbledhur për secilin tre këngët më domethënse, më significative për çdo person. Përfitojmë nga rasti që të transmetojmë për secilin nga këta persona treshen e famshme të përzgjedhjes së tyre, e cila në thelb ka shpirtin e Petroninit. E fillojmë këtë garë të për interesante, ku në gustot e këtit grupi besoj se dhejnë edhe gustot tuaja. Atere, e fillojmë të parin. I parin në radhe është Ja ku na vjen edhe e dhjeta në radhën e Gareston muzikore. Ajo është Ariana Shkatari. Ariana e fillon për zgjedhjen e saj me një këngë tepër të madhe. Ajo na vjen nga grupi U2 dhe titullohet One. We're one, but we're not the same. We get to carry each other. Kam bindjen që zysh Ariana jo më kot e ka zgjedhur të parën këtë këngë me këtë titull One. Na dedikohet pikrisht ne Petroninceve që jemi number one. Ariana e vazhdon për zgjedhjen e saj me një tjetër këngë të madhe. Nga grupi The Verve kemi Bitter Sweet Symphony. Zgjedhja e dytë e Arianës është po kupti plot. Ne Petronincët realisht jemi në një harmoni simfonike. Dhe për zgjedhja e tretë e Arianës është një këngë monumentale nga Simon & Garfunkel, kemi The Sound of Silence. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were spared by the flash of a... Edhe në këtë këngë mesazhi i Arianës është tepër i qartë. Shpesh heshtja shpreh më shumë. Bukur Ariana, për zgjedhje fantastike.